Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube. Sot do të bëjmë një supë të thjeshtë që quhet paç me kos. Atëherës marrim një litër ujë e vendosim në zjarr, pastaj marrim një tasë edhe fusim brenda 600 gram kos të bardhë. Pasi kemi futur kosin, marrim edhe 2 vezë, i hedhim në një pjatë edhe i rrahim. Pasi kemi rrahur vezët, i hedhim tek kosi që i bashkojmë të dyja bashkë. Në një pjatë tjetër marrim edhe hedhim 2 lugë e gjys miell, edhe marrim pak ujë të ftohtë edhe e përzijem mirë në mënyrë që të mos ngelin grimca. Pastaj edhe miellin e përzijem tek kosi edhe vezët, ndërkohë që uji balon, vazhdojmë e hedhim edhe duke e përzier mirë që të mos ngelin grimca në fund. Pastaj hedhim gjysmë dado ose një dado, erza sipas dëshirës, krip edhe ju bëft mirë.